sezonin po mënje. Jam lodh. O, Kalpesho, Kalpesho. A gjën Sabri? Ku je Sabriano? Si je? Më falë, që të pëngoha, po vje shumë keqë, po nuk kam qare pa e bo një intervjist me ju, nuk kam qare pa e bo një bisit me ju. Shikur së ndëruar, mi mbrëma, pra thonë që Rasti është mbreti botës dhe ja, Rasti dhe u takua me të madhin, ma të madhin, ma të, po nuk, di, nuk kam fjallë për më të përshru, ti je legend e gjallë, je gjithçka, je artist me kuptimin ma të madhë fjallës artist. Të ha atë zemër, unë të kësha i radhe duhet të hangër atë zemër. Ke jam shumë fjallë të vaja, shumë fjallë të vaja. Jo, ti je shumë i mazë që i thamë une. Të ha atë zemër. Falëndejit shumë dhe. Po hecë më pak, du me bo një intervjist shkurtër për televizionin, për emisionin Kosovë Show. Shiku së ndëruar, jemi me Sabriano Junior, i cili rastësisht u takuam këtë në shesh, po hecë më sheshit edhe për përbësitër. Me kratësi. Si është shëndeti? Mirë, shëndeti është mirë, për kujdes në shumë, pa? Rumëm në ushim se boza e shëndetit ushimi. Pa tjetër. Kam kujdes shumë të malë, da leci, regullesh me lerën e Prishtinës në Gërmi. Pa tjetër. A tjetë gjej forcen, i gjej gjithë. I fortjet. Ti je i pavdekshëm, ti je legend e gjallë, je... Si është ndjenja? Jo, kur? Jo, Sabri nuk do të vdes kur. Jo, nuk do të vdesin veprat e ti, këngët e ti, arti ti, të gjitha aja pasuri artistike që ki. Jetë te për i madhë. Si është ndinja? Tregam, si është ndinja ti ish Sabriano? Ti ish ka që i madhë? Është, me të vërtejet, është një pasuria që madhë, sepse ku do që del, ku të përshëndet dikush knaqët zemra. Tamë. Edhe nuk ka lagjit Prishtinës që nuk dalë, a gja sabre, gjithë dhe ka një dhëru për qafim. Edhe gjithë dhe mjë thonë të alë zemrën, 1 milion zemrë i këmë hongër dhe risët. Edhe kështut, jeta është mirë, une po kalej mjaftë, edhe në këtë mosh 70-vjeçare, po kalej mjaftë mirë, se po mbo një jë, po mbom pop dhe shqiptar, ja ho zemrën krejtve, janë matë mirë të mbot. Edhe në aty ta ho matë zemrë ta ho. Hecëm se ti vetë po thu që është mirë për shëndetin, me hecë. Sa ma shumë me hecë është mirë për shëndetin. E mbojnë ben prej shkollës të mesme, na pa të mësu, ka qenë me një titull aty, shënejke jeta është levizje, levizje është jeshë. Me të vërtet ishë ashtë. E kam praktiku, edhe që, vitalë, i ri. Shumë mirë. A më nështë pak më nga të regu më shumë për publikun, dhe gjonë, qësh nisi karjera jote, qësh fillove, qësh filloj Sabriano, qësh janë nisi që tjetë në maja të karjeres, në maja të artit shqiptar, e me gjerë? Une e kam dashuru shumë muziken, edhe në klasë të porë kam kënduar, e kam morë si mikrofon një misër, edhe aty fillova të këndoj, pastaj vazdo vitin 1967 publikova këngën time me orkestrën e modhe. Kënga u titullua Thirë Tashio, se edhe i kam bërë dhe vjetë, kam harru, pa, se shumë muzikë. Po e mboj men Thirë Tashio, ka qene pëlqyre edhe në atë ku, po kam vazhduar se mdojnë kur. Tashio po tashpo, sepse të këti ju nuk ka, të këti ka vetëm po. Mirë, Si është ndjenja? Si është ndjenja ti jesh një këngëtar që i dën i madh i vogël, të dën fëmiu, të dën i rritur, të dën plaku, i riu? Si është një ndjenjë, tregon na pak? Kur këndon me shpirt, pa. Edhe me zemër, vetëm ai zë që del nga zemra më shkoj te zemra. Edhe unë këndoj zemrën, edhe po ju shko zonin në zemër. Edhe për ata po jam i pranuar shumë të gjithë. Se po shumë këngëtar, po edhe njerë po thëmë, kjo është një ndërë për mua që në këtë mosh, ende më për cilin edhe ende më dëgjoj si kur tisha i ri, për mua unë jo falenderus. Tamam. Zoti po ma dhërë shëndetin, unë pja dhërë e gëzimin. Gjithë. E, Sabriano,
A zemra mal mu ka bo, s'po di edhe me fol nuk po di, besëm. Qa të kujton ky shesh, jemi midis sheshit Prishtines, midis zemrës Prishtines? Ah, Prishtina. A të kujtohet? Na të parë, si kur binte në Prishtin, unë e ti, si dy këngëtar, për shpërisim, për dashurin, unë të doja, ti me doje, nuk u gjelë bër të gërmis, ynë bi qelë, na bënin roje, e disa gjelë bronin prej lakmis. Sarrohet do grocine par, kur pranvera vinte në Prishtine, unë e ti si dy këngëtar, thunë mi vargje për ardhëmërin, për Prishtin, për Prishtin. O, ta ha, zemër s'kam qarë, ma t'kam. E, Sabriano, edhe një kongë t'lutna, me shpirt për t'lutna, me zemër për t'lutna, një kongë diqka ma dhimsh me du, qashtu, qashtu për mali. Jam keq. Që që ki, Sabriano? Jam shumë keq, ma keq se unë nuk ka. Asyc me duhen ma me i pokrejt, e ty mos me t'pa. Ja shumë keq, ma keq se unë nuk ka. Asyc me duhen ma me i pokrejt, e ty mos me t'pa. Po, papa, qëfar emocioni, o, qëfar emocioni ma kjo. Sabriano, faleminderit shumë, shumë, për një me të ha atë zemër, të ha atë zemër, të ha atë loqë, kuaj je maj madhe je. Faleminderit, shiku së ndëruar, faleminderit shumë. Shiku së ndëruar të emisionin në Kosovë Show, ju përshëndes unë, e përshëndesum Sabrianon, original, basa Sabri, të ha atë zemër, je i mrekullueshëm, je maj madhe. Faleminderit shumë, shihemi, faleminderit shumë, të ju. Pastaj. Se më kur nuk do të pengoj, jetoj jetën time, veç me thonë që po jetoj. Nuk ka rrugë, as nuk ka qoshe, që me lotë nuk e kam la. Edhe pse jemi nda, jam mërzi po du me pa. Edhe pse jemi nda, jam mërzi po du me pa. Jam shumë keq, ma keq se unë nuk ka. Asyqë se duhen ma me i pakrejt, e ty mos me t'pa. Jam shumë keq, ma keq se unë nuk ka. Asyqë se duhen ma me i pakrejt, e ty mos me t'pa. E ty mos me t'pa.